Përshë ndetë jam ishë mirë se vini edhe një herë në test drive kësë. Sot në prezentime kemi një BMW X5, vitit prodhimit 2008, 3.0 SD, në 286 kuaj fuqi. Sot kena me prezentu gjipin e autostradave, qyteteve, po pse jo edhe të off-roadit. X5 që është një gjip shumë i mirë, me një design agresiv si zakonisht që vjen BMW-ja, një gjip masiv, i bukur, edhe që mu më pëlqen njërë zakonisht shumë. So shpejt më rrinë kjo kërë për 0 dheri në 100? Shumë shpejt, për 7.2 sekunda, 286 kuaj fuqia, në kësha shumë për ta. BMW-ja gjithë mu nuk o një model që i ka përfaqësu gjipat, po më posë gjipat e mlaj, për X5 që të parë, e dheri të kjo, e dheri të i fundit, janë shumë të shirun prej popullit tonë, prej shoferave, se janë edhe për këshia, edhe për autostrade, ka një komfort jashtë zakën shumë, është shumë lezet me i vozit. Të këshu nëse qëfar përstupje për në alen interjeri BMW-s mrena, edhe qëfar përstupje për në alen vozit e atina. Interjeri është shumë modern veç, me lëkur, me një ndrus shpejtësive joystick, Steptronic, me një cross-cut jashtë zakonisht shumë të bukur, me një navigacion në vend vetë, edhe me gjithë shka shumë të mirë. Që kjo është pjesa për para, që kjo është pjesa për mas, që kjo është ndrusi shpejtësive, një X5 2008 SD meq, edhe është shumë i lehtë për me e përdur. Këdhe me shtë shtypim që të sustin që është qëtu, edhe veç a bujna një klik për neutral, dy klika për reverse ose rikverc, ose dy klika mrapa për me dollë në dhej. Edhe për me dollë në për, është shumë e veçan që veç e prej kësus të nalë, edhe jemi në për. Kjo Steptronic, këto ofer e kemi a i drive-in i cili është i kërshëtum i lidhën me navigacionin nalë. Navigacioni është shumë lehtë i përdorshëm, edhe është diçka sikur në BMW-n 7 që e kemi pasë i 66. Cross-cut është shumë sportiv, shumë sport, edhe volani e ka një pozicionim edhe shumë i rahat shumë përdorë. Është kogja i plot, është volan lëkure, është multifunksional, edhe është shumë nice. Në përgjithësi BMW-ja ka shumë elektronikë mrena të unisë pikarrikave, dritave, tempomatit, e gjithë shka që e lidhë dhe me thonë teknikën e kjerit mrena. Gjithashtu e kemi qelësin këtu me një button start and stop button për motor. Këtu e kemi konzolën e klimës, CD-ve, parkingut, senzorat e parkingut, DSC-n, 4 rotat, GPK-un e tjerë. Qëtu e kemi frenin e dorës, këtu e kemi i drive-in, të me thonë që e kontrolujna navigacionin, për shembull klimën, ose navigacionin, entertainment, muzikën, CD-t, radion, zonat për konsumin e tjere tjere. Këtu kemi fjoka që i përshtatën shoferit shumë mirë, edhe këtu gjithashtu, karrikat jon të mpaketës që levizin mrapa, e kanë edhe këtë pjesën që dohat prej tyne, edhe kjerë është multifunksional. Të shohim se qëfar përshtypja për në lenë në vëzitje e kjerëve. Që kjo është vëzitja, përshtypja e vëzitjes në X5 3.0 SD 2008 mis. Këtë prapë të kemi një motor me 286 kuaj fuqi. Jo të zakonë shumë me 235, me 256, po me 286. Edhe që ajo po më lenë shumë përshtypja minëzës për presë me dollë në rrugë edhe me testu pak. Një pjesë e kemi rrugë të keqe shumë edhe gjipi me një herë është i përshtatshëm për rrugë të këshia si kur që janë të shumë të në venin tonë. E ki një pamje për i pozicionit të tulljes, dhe me thonë ku jëmë ullën po e shor rrugën jashtë zakonisht mirë. Pasyret i kam shumë të mdoja që po më një mojnë edhe po më aletësojnë vozitin shumë. Edhe pse kjerë është shumë i madhë, në përgjësi për ka ona e masës, kjerë është masiv, po mu po më alehtën shumë vëzitje.
edhe po më lënë shumë për shtypje gjithë shka. Edhe pse jëmë të vëzit në për grupa, nuk po livrit shumë, nuk po shalakatët shumë, është halo një gjendje tre hatshme, nuk jëmë të vëzit shpejt, nuk jëmë të vëzit vrullë shumë, po edhe është gjyna me vëzit shpejt e me vëzit vrullë shumë. Shumë shpejt edhe pak metra po dolim në asfalt, edhe po e provojna se qka po na lënë për shtypje mas shumë t'i BMW-ja. Mu, personalisht, po më lënë për shtypje shumë timoni, volani po më lënë për shtypje shumë, po më lënë për shtypje shumë kroskuti, instrumentovla, navigacioni e gjithë qka tjetër. Ndrusi shpejtësive Steptronic me qashtë shpejtësi o shumë i mirë, edhe vozitja është diçka maramendëse. Anime është diçka shumë e veçantë që të mund me vozit një BMW, po sidomos që të tërpë, sidomos që të X5. 286.5 janë gjithë mund goti me galopu për startin, edhe ishtë nuk ki nevoj me e testu, apo jesë shpejt, aspo jesë shpejt. Ndërimi shpejtësive kryhet shumë smooth, shumë soft, shumë leht, edhe unë e po knoqë në të e vozit. Posa dhe kjera tjera, po qipi gjithmon e ka një vëzitje pak ma ndryshe, e ki një pamje gjithmon një katë ma naltë se tjerë, nëse me jurët ashtë të mu shprejtë. Shumë i veçantë në veja. 286 kuaj pëshi, po hecin shumë mirë edhe po e bujnë kjerën me ngrejnë shumë fartë. Karika dhe lëkurës, po ta japi një pozicionim shumë të mirë. Timoni po më pëlqenë shumë. Është shumë i troshë dhe shumë i rahatshëm për dorë. Në qëfar do dhe kthese, në qëfar do dhe pozicionit, të unis pi parkingu të deri të kthesa të këtë, e rrenë shumë mirë në dorë. Edhe, unë pëlqen njështë zakonisht shumë. Kire, që po e vëzit, i më ble para 2 vjetë, 15.000 euro. Dikur ka kushtu shumë a shumë, deri në 60.000 euro. Sot ju ka rrë shmimi kogja shumë, edhe ju bashkë për pak pare, po për 15.000 euro e merë një kerë jashtë zakonshëm, shumë të mirë. Frenat janë tip-top, edhe pse kjerën ma shumë se 2.000 kg, frenat e nalin me njëherë, e gropurin në asfalt. Gjithë mund për veti personalisht kisha posë qef, me ju përpozu juve që një kerri t'il ju me arqime shumë të mdhaja, edhe ju me një servis shumë të naltë që është di me konë oteqi, shtancja e tjerë këta apet të në përbalu shumë për klasën e mesme. Defektet i ka po thuj se pa evitushme, s'ka defekte heq, është shumë pak, edhe është shumë i mirë në përgjithësi. BMW-ja besoj që me qëtë inovacion, me qëtë gjithë, e ka kryu një imazh tjetër për krejt prodhues që prodhojnë SUV, që prodhojnë Jeep-a. Tu njës për fakti që para X5 që të parkin, anë posë të jodë, Frontera, Opelle, këta dione. Po Jeep-i parë luksoz, në linjën e Jeep-ave, ka qenë BMW X5. Kjo është modeli më i preferuar për mu personalisht. Ju falemderoj shumë që ishet me test të drive kësë edhe sot, ditën e djelë. Po saloni me nga një djekë, si gjithmonë, me nga bo subscribe, like, edhe kret kritikat e kret dislike-at e gjithë që ka që keni me nga kritiku, me nga këshillu, jeni të mirësardhën, pa juve nuk funksionojna.